Rugova Kamp. E Rugova Kamp mund të gjeni rahati dhe komoditetin që keni kërkuar në shumë vende të tjera. Restoranti posedon ambient të përsosur për kalimin e çasteve tuaja të ngrohta, me miq ose familjar. Do të jeni të mahnitur me bukurinë e Rugovës dhe njëkohësisht me ushqimin tradicional të shërbyer në mënyrë profesionale. Ne ofrojmë të gjitha llojet e kuzhinave tradicionale të Rugovës dhe kuzhina internacionale, veç pushimi ditor edhe me bujtina, pishina me peshk të freskët, parkun për fëmijë. Disponon edhe sallën për dreka e darka afariste në ambient të hapur. Gjendemi pej Rugovë në kilometrin e 13 në fshatin Male. Rugova Kamp.